Bashkimi Europian kërkon nga politika shqiptare të realizojë në kohë reformën elektorale, e cila ishte pjesë e marrëveshjes së nëntorit të kaluar të arritur nga majoranca dhe opozita. Pas takimit të katërt të Këshillit të Stabilizim Asociimit BE Shqipëri, komisioneri për zgjerimin Stefan Fylle apeloi që reforma zgjedhore të finalizohet përpara se të nisin procedurat për zgjedhjen e presidentit. If you look at the 12 key priorities, marrëveshja politike mes qeverisë dhe opozitës i hapi rrugën reformave, por gjithçka do të varet nga aftësia e tyre për të mbajtur një dialog politik të qëndrueshëm që të prodhojë rezultate. Zbatimi i marrëveshjes së nëntorit dhe arritja e shumicës së kriterëve janë parakushte për të arritur në fazën tjetër të integrimit. Kjo përfshin edhe kohën për të finalizuar punën për amendimet në kodin elektoral dhe rregulloren e parlamentit. Jam i shqetësuar se deri sot reforma elektorale nuk ka përfunduar, por e di që po vazhdojnë diskutimet dhe ka angazhim nga palët që të punojnë akoma. Sot është afati i fundit, por kjo nuk mund të shihet si një mur. Asi partitë do të kërkojnë kohë shtesë. Unë i rikujtova shumicës dhe opozitës atë që kisha thënë edhe në Tiranë në fillim të majit, se ka rëndësi që marrëveshja e nëntorit përfshirë reformën elektorale të finalizohet përpara se të nisin procedurat për zgjedhjen e presidentit. Meqense ajo nis në 24 maj, ka ende kohë për të finalizuar, por është me rëndësi të madhe që të arrihet përpara 25 maj dhe finalizimi i marrëveshjes do të jetë pjesë e zgjidhjes, pasi në të kundërt marrëveshja e nëntorit mund të bëhet pjesë e problemit. Fylle cilësoi takimin konstruktiv dhe vlerësoi pjesëmarrjen e opozitës përmes kryetarit të Komisionit Parlamentar të Integrimit, deputetit socialist Ditmir Bushati, çka tregon sipas tij angazhimin e palëve për agjendën e integrimit të vendit. Komisioneri për zgjerimin këmbgulli se zgjedhja e presidentit duhet të kryhet sipas kushtetutës dhe u kujtoi palëve se nuk ka kohë për të humbur deri në progres raportin e ri të muajit nëntor. Fylle vlerësoi arritjen në zgjedhjen e avokatit të popullit, miratimin e ligjeve me 3 të 5-ta, por theksoi se ecuria e reformave, veçanërisht lufta kundër korrupsionit, duhet të vazhdojë. Ministri i jashtëm danez Vili Somdal i pranishëm në konferencën e zhvilluar pas takimit, deklaroi se marrja e statusit të vendit kandidat do të varet nga politikanët shqiptar dhe progresi reformave. Zëvendës kryeministri dhe ministri i jashtëm Edmond Haxhinasto siguroi se procesi për zgjedhjen e presidentit do të realizohet sipas kushtetutës.